Situata e rënduar e luftës në Izrael ka shkaktuar anulimin e prenotimeve të turistëve nga ky shtet për të vizituar Gjirokastrën. Përgjatë vitit 2023 dhe kryesisht në muajt e verës, ka ardhur në rritje numri turistëve izraelit që vizituan qytetin e Gjirokastrës dhe rrethinat. Gjatë sezonit të verës ne kemi pasur ardhje të izraelitëve këtu në qytetin tonë. Kurse tani në periudhën e vjeshtës ata kanë pasur prenotime, kanë pasur për të ardhur këtu. Dhe i kanë anulluar për shkak të gjendjes së tyre. Interesi turistëve izraelit për Gjirokastrën ishte i madh deri në ditën që në shtetin hebre shpërtheu lufta. Më shumë kanë parapëlqyer të vizitojnë shtëpitë karakteristike, gjithashtu dhe kalan, që është gjëja kryesore për se vinë këtu. Mendoj, kanë qenë rreth moshave të vjetra dhe mosha të reja ka pasur. Edhe në këto ditë vjeshte, Gjirokastra vazhdon të mirëpres turist vendas dhe të huaj, ndërsa vizitueshmëria për vitin 2023 është nbi 400.000 vizitorë.